Të nderuar të rishikues të emisionit Gjurmët, përshëndetje. Në emisionin e sotëm do të flasim për vlerat më të mira patriotiko atëtare të banorëve të Tregës së Pukës. Dëshmorja Dheut ndodh Smart Deda, u shua për veprimtarinë e tij atëtare, sidomos gjatë viteve 1910-1915, e veçanërisht në kryengritjet e Pukës, Dukagjinit, Shkodrës, Mirditës, Lezhës, ku tregoi guxim me trimëri në luftimet me armiqt e pushtuesit e vendit. Për më tej do të ndjekim intervistën ekskluzive që dha nipi i tij, Zoti Kol Deda. Na ndiqni. Zoti Kol Deda, ju falenderoj që pranove ftesën e emisionit Gjurmët. Faleminderit juve. Ju takon ju së pari, si pinjoll i fisit Dedaj, të na tregoni pak origjinën e dëshmorit Tadeut, ndoc Mark Dedaj. Ku lindi ai? Kushtet familjare, rrethana patriotike që e bën atë të shpallet dëshmori Tadeut. Së pari do t'ja filloj me stërgjyshin tim, të ndjerin Mark Deda, i cili është me origjin nga Berisha e Pukës, i cili kundështoi reformat e Tanzimatit dhe me te ju bë përkrahjes i lidhjes shqiptare të Prizrenit, përkrerjet lokale të kësaj lidhje, të ndjerin Musa Puka dhe të ndjerin Zenela Kryziu. Në këto kushte, porta e lartë e vuri në shenjes të gjithë këtë familje, të ndjerin Mark Deda bashkë me dëbit e ti, ndocin me Hillin dhe Gjergjin. Por, ata nuk ndërprejnë veprimtarin e tyre patriotike dhe vazhduan kundër okupimit, deri në shpalljen e pavarësisë dhe pas shpalljes së pavarësisë në mbrojtjen e tërësisë territoriale të trurëve shqiptare nga shovinistët serbo-malazez derisa dhanë dhe jetën në fushën e betejës. Po ndërkohë këtu kemi një foto të ndjeri Mark Deda, stërgjyshi im. Në çfarë viti bëhet fjalë kjo foto? Kjo është një punim me portret, dikun në rreth vitit 1978. Më pas mund ta thoni për dëshmorin, ndoc Mark Deda. Ndoc Mark Deda në vazhdimin e gjurmëve të tjatit të tij, kundërshtoi reformat e John Turgjve dhe u bë përkrahës i kryengritjeve të malësisë madhe, të Treves së Dukagjinit, të Shkodrës, të Pukës dhe mori pjesë në disa betejë deri në shpalljen e pavarësisë në Pukë në vitin 1912. Betejat të cilat janë ato të Midhës, i cila është një epopë e lavdishme e popullit pukjan. Meteja ju bën edhe për krahës i shpallis e pavarësis vendit, një kusish mori pjesë edhe në shëqerimin e Torens Toqit, kryeministrit partë qeverisë përkoshme në vitin 1911, i cila u kryua në Kimës të Mirditës, por a i vazhdoj i përpjekit e tia kundërit okupuesit edhe në krahinat e Mirditës, të Lezhës, të Vrakës e Shkodrës, së bashku me qetën e ti, sepse a i tashme kishte kryua një qetë, ku benin pjesë dy vlezrit e ti, Mihili, i cili është njëkohësisht dëshmorja, dhe Gjergji, i cili është qytetar në deri komunë si Ball. Njëkohësisht është gjyshi juaj, Gjergji? Njëkohësisht është edhe gjyshi im. Por, në këtë qetë benin pjesë edhe trima dhe malësor të tjerë të krajinës e Pukës, si ishte Mark Koliku, vlezrit Koreoli e tjerë. Po, Zoti Kol, ju na sugjeruat që në intervistë më të gjerë për personalitetin e shuar të ndos Mark Dedës, dëshmorja Dedës, të na japi dhe Zoti Xheman Meçi. Pse pikërisht ky person? Çfarë vlera ka ky? Ne e dimë që është një studiues i Tregës Pukës. Po. Zoti Xheman Meçi është drejtues i Muzeut Historik të Pukës ndër vite. Njëkohësisht është edhe një studiues i cili është dekoruar nga Presidenti i Republikës me titullin Mjeshtri i Madh, si dhe ka një përvojë mbi 50 vjeçare dhe kontribut në studimin dhe hulumtimin e historisë tonë kombëtare në tërësi, por të Treves së Pukës në veçanti, të studimit të figurave dhe luftëtarëve trima të cilët dhanë jetën në fushën e betejës për lirinë e pavarësisë kombëtare kundër çdo pushtuesi të huaj, të cilët tentuan të pushtonin dhe të eliminonin fizikisht vendin tonë duke bërë edhe coptimin e tij siç jemi edhe dëshmitar okular të historisë së popullit. Po, zoti Kol, atëherë në pjesën e dytë të emisionit le të ndjekim dhe intervistën që ne zhvilluam me zotin Xheman Meçi, studiues në Tregën e Pukës. Faleminderit. Zoti Xhemal, faleminderit që pranoi ftesën e emisionit Gjurmët. Faleminderit për josh për ftesën. Atëherë mund na tregoni fillimisht për kushtet dhe familjen në cilën lindi dëshmorja Dheut, ndoc Mark Deda. Ndoc Mark Deda ka lindë në familjen e Mark Dedës, po për shkurt në kong thot Mark Deda. Ndoc Mark Deda. Edhe asimilohet këhi, pa e në fakt është Mark Jati,
Ai këto janë nga fshati Brebol, lagja Bilshina, për mi drinj. Bile ka dhe ka nga, thot, me të rëshit kama, bje në drinj. Edhe ka nga ti ka pas jevon të madhe të enotit për tërimrin që ka tërguaj, jo vetëm si person, po dhe si familje. Ishte kjo një familje madhe për kohën kur lindi dëshmori në Dodës Mark Deda, ishte një familje madhe me shumë fëmijë? Po, ishte një familje, kishte ajo, sidomos kishte rëndësi se në Malësi atëherë vlerësoi shumë, për shembull me pas 3 djem, ai Marku kishte 3 djem, edhe të tre ishen, u bon trima, u bon luftetar, edhe bashkë në drejtimin e nocit, ato formon edhe një nga qetat e para, në Brish edhe në brigjet e drinit të Pukës, kundër sunimit Osman. Një figurë patriotike ishte edhe babai i Ndocës Mark Detës, ishte Mark Deta. Mund nga tregoni dhe kontributin e ti në lidhe me patriotizmin atë dhe dashurin që a i tregoj? Mark Deta, në përgjithësi Berisha, ka qenë një fisë luftarak, një fisë i lidhën me interesat atë dhe edhe me autonominë e maleve që gëzonin ato në përpjeke që kishen ba me pushtusit Osman, edhe ky ka qenë një nga ato që e ka përkrah autonominë edhe i ka negati për dhe rast të djelmnisë Bajrakut të Berishës për të mërojt këtë autonomi që e kishen fitu me shumë sakrifica. Edhe kështu që ajë atë frimë adetarie e luftarake e o edukoj edhe fmivet krasë. Ky dalot si do mos në periudhen e lidhjes shqiptarët për Zrenit, ku Marku vetë, bashkë me shumë mirëditas edhe Pukës, kanë shku në mërëtet plaves e të gucis, kur ju dha mali të zi, a ju përgjith thirjes lidhës për zeni që të mërojsh, plava dhe gucia, edhe i ka shku ati bashk me shumë okean të tjerë, që janë vendos në mërëtet të plaves e të gucis, ati është daluaj për trimëri, për gudzim, për vendosëmëri, edhe për adetarizm në veçanti. Zë Gjemal, kur datoj veprimtaria atë dhetare patriotike e dëshmorit Ndocës Mark Deta? Rreth qëfar viti filloj veprimtaria ati? Ai lidhët kërësisht me thamne me lidhën e përzenit, po edhe për para lidhës përzenit, kur ishte rastet, kur forcat e Osmane, për interesat e tyne, zbatonin reforma si që ishte reforma Tanzimatit, që donën të kufizënën autonominë e krajinëve të autonome, edhe që atëhera i ka rezistu edhe i ka treguat patriotizmin e ti. Zoti Gjemal, një nga rapsodët më të njohur të Trevës e Pukës, Prendush Giga i ka thurur disa vargje aktivitetit patriotik atë dhetarë të dëshmorit Ndocës Mark Deta. Mund të citojmë disa më tipiket nga këto vargje? Të tjera thot, a i thot, në të stamol, po këmën gazeta. A i me gjithë se ishte analfabeta dhe nuk ishte ledu gazet kur, pra nuk shqipë, po kishte parë në Shkodraj, edhe kishte në gjumë kur reklamoheshin gazetat, në të stamollë, po kënon gazetat qarti pacin në të mardida. Qarti pacin me këte kuptot, filloj luftën në të mardida, kunër ushtrime Osmanë, edhe qarti pashën në të smadeta, si në për armë sa tjetjeta, si në për armë të noci sak, për pajla zaptijet në gjak, për pajla vraqa të zaptijet. Zë Gjemal, cila ishte beteja më e përgjakshme, në cilën mori pjesë, dëshmori, do të smark deta, mund të nga përmëndë? Ka mori në disa, e para ka qenë, jërë, këj ka për cilë, Torens Toqin bashkë me vlezet, me qeten e ti, edhe me qeta tjera që ishen, erdi Torens Toqi për themelimin e qeveris atëherë të përkoshme, edhe ky ka shku diri në Mirëdit, e ka përqel e ka siguru, bashkë me luftetarët e tjerë, ky ka qenë akti par i ti që ashtë njofta dhe ka bo bujo dhe u bo i njohër. Masa nej,
Kur erdhi ushtria shefse Turgut Pashës me 1910 edhe me luftuar kundër këngritjes që plasin në Kosovë, sidomos në luginën e Kaçanikut. Ky në atë kohë, ky doli në mal, krijoi qetën edhe nuk u dërzu. Ushtria shefse Turgut Pashës kaloi në përpuk edhe kërkoj që me çdo kusht të qarmatosësh populli Pukës, po kjo bindet në kundërshtim me marrëveshjen që kishin me kohë ato për autonominë, autonomia ja u nisë të drejtën e mbrojtjes së armëve, po për mas disa fshatra që ishin afër rrugës për me rujt forcat e veta, ato mlodhën dhe armë të vjetra edhe i dërzun ato si armë të kohës, i thanë këto armë këna ne edhe këto. Me këtë rast, nërsa ky doli në malë dhe nuk o dërzu. Për kundra zi e forcoj atë qetën e ti. Po, kështu a i një që i herë mësë herë, ku do i një qënë kurthe, i një qënë pusina, por e logritën dhe thot që me datën 50 orë, ashtë në ata shënë kollë që e lusin të gjithë brigjet e i balës, edhe fshatat të tjera, e lusi natën e shënkullë dhe thënë natën e shënkullë dhe ata do të mlidhen gjithë të shpia të tredjim edhe me këtë rast ne azgjësojmë edhe nocin edhe vlazit e ti edhe tjatin. Shëndodhi atë natë? Edhe atë natë e rëthun atë e rëmurën të dhënë që ka arë po e rëthun kullën edhe i bënë zonë që të dërzohet. Aty ka dhe vargje të jatit, aty të regonë se sa patriot ishte dhe jati, se e pyshin ato i thonë, kjo nuk është në të gjitha variante, se ka disa variante, pa është të visare të komin që abotun 39-ën, aty thot aje me dërzu pushkin pa luftue, ma mje thot dek se sa mërnua, thot jati plaku. Se i thonë në kërkojnë pushkët, i thotë noci, thotë me dërzu pushkën pa luftue, thotë ma mje dekë, thotë se sa mu marrua. Edhe nuk i frimëzën ato që të rezistojnë. Në këtë ko, ato bëjnë thirë që jeni të rëthumë dhe s'kini ka tikni, edhe në kohën kërë kërë Marko po niste qirë në shënkollë që ishte në atë shenjë, ato arritën ta shifnin edhe e vranë Markun. Markun... Papajnë. Po. Edhe u thotë, nocit të shi qëndroni ju, se mund shkova. Edhe noci merë vlazi, thot, ta qajmë rëthimin se s'kena rrugë tjetër. Thot, edhe është amanet i babës që ne, thot, të mos dërzona. E qajmë rëthim, për me qenë se i kishte disa forca, Osmanë, Gjendarmerie që e kishen rëthu, ishte fështirë të kalëshën pa pasoja, edhe kështu që u plagosen këto, të tre u plagosen. Edhe një gjoj, si me thë një pjesë e qetës, edhe u erdhe në nimë këto i murën, edhe i kalun në drinë, edhe i nëzurën në Dugajgjin. Dugajgjini atëherë nuk ishte shtru nga shefse Turgut Pashë, ba një përpjekaj më futë nga tërpoja, e me kalun në për Lek Bibaj, edhe në për Nikaj Mërtur, e me shtru Dugajgjinin, po Dugajgjini rezistoj shumë, edhe u dëtru atëherë të kalon të nga Puka. Stoj Gjemal, a mund nga përmënd disa nga veprat që ushuan për këtë dëshmor, duke njësur nga botimet e Akademisë Shkencave e më rralë? Ato fillimisht e janë botu të revista Leka, që dilte në Shkodër dhe trajton të probleme kështu patriotike më raste në gjarësh historike. Masaneja është botu të nërmale tona nga John Karma, është më ledhë kjo kanga dhe është botu atje. Masanej është botu e të visarët e komënë, që jo thashon, ka qenë
një përpjekje interesante edhe me vlera që mlidheshin këngë popullore historike dhe botoheshin. A botuën vëllimin e 4 në vitin 1939. Ashtë botu e kjo këngë në mësë mërdetis. Mësë në këngë në mësë mërdetis ka vazhdu të botohet me rastet të nëshme. Zotë Kord, në pjesën e tretë emisionit jemi përsëri së bashku, jeni njëri nga pinjollët më dinjitos të fisit Deda me origjinë nga fshati Berishi Kukës. Jeni inxhinier ndërtimi në profesion dhe vlerësues si pasurisë palueshme. Na tregoni më shumë për diplomimin tuaj dhe hapat e para në punën tuaj si inxhinier. Jam diplomuar në vitin 1988 në Universitetin e Tiranës, në Fakultetin e Inxhinierisë së Ndërtimit, Dega Ndërtim. Vit në të cilin u emërova pranë ndërmarrjes ndërtimit PUK, deri në vitin 1991, ku kreva detyra të ndryshme atë të inxhinierit dhe të kryetarit të degës teknike. Nga vitin 1991, unë u emërova si drejtori ndërmarrjes mirëmbajtje rruga ura në PUK, deri në vitin 1995, vit në të cilin u transferova pranë drejtorisë përgjithshme të rrugëve në drejtorinë rajonale të Tiranës, ku unë punova nga vitin 1995 deri në vitin 2003, edhe këtu duke mbajtur pozicione të ndryshme si ai inxhinieri dhe kryetari i degës teknike. Sa për kontributin tuaj në drejtorinë përgjithshme të rrugës? Në vitin 2003 unë u transferova nga drejtoria rajonale e Tiranës në drejtorinë e përgjithshme të rrugëve dhe duke mbuluar sektorin e kooperacionit italian dhe punova aty deri në vitin 2005, vit në të cilin unë vazhdorheqin për të kaluar dhe për të ushtruar profesionin tim në mënyrë private, duke i dhënë një rëndësi të veçantë atij të vlerësimit të pasurive të palueshme, profesion të cilin vazhdoi ta ushtroj edhe në ditët e sotme. Pikërisht jemi tek kjo zyrë private që keni çelur, jeni pronari zyrës inxhinierike VPM Tiranë. Por si dhe përse u bët antar në shoqatë në vlerësuesve të pasurive të palueshme në Shqipëri? Profesioni i vlerësuesit të pasurive të palueshme në Shqipëri është një profesion relativisht i ri i pas viteve 90. Dhe në këto kushte të punuarit në grup është një eksperiencë dhe shkëmbim përvoje mes kolegëve të cilët na shërbejnë të gjithë neve për ngritjen tonë tekniko-profesionale në nivelet më të larta. Si bashkëpunoni me kolegët tuaj gjithmonë në këtë sektor? Po. Bashkëpunimi bëhet përmes trajnimeve të ndryshme, përmes konsulencave, përmes seminareve, përmes leksioneve, përmes updetimit të trejeve të fundit të shkencës që shoqata jonë është antare të Tegovës, ku Tegova është korporata më e madhe e cila nifet dhe zbaton rregullat dhe standardet e Bashkimit Evropian. Po, në fushën e vlerësimit pasurive të palueshme. Po, pak më parë u promovua dhe librin më të fundit, bazat e mateve në vlerësimin e pasurive të palueshme, VM, VPP, ndërtesa. Neve asistuam atë ditë që u bë promovim në librin në sallën kryesore të Akademisë Shkencave dhe na u duk një ceremoni tepër dinjitoze për personin tuaj dhe për personat që asistuan. Na tregoni pak si arritët deri në promovimin e këtij libri. Po, njohuritë e marra, njohuritë universitare, si dhe përvoja grumulluar në fushën e inxhinierisë së ndërtimit dhe në fushën e vlerësimit pasurive të palueshme, ishte një përvojë që më iniciojë mua që për këtë profesion të ri, i cili ka një mungesë të theksuar të literaturës në gjuhën shqipe, të jap edhe unë kontributin tim modest përmes këtij libri, në mënyrë të tillë që këtë përvojë, njohuri dhe eksperiencë që unë grumullova në këto dy fusha, atë të inxhinierisë dhe të vlerësimit, të mos i mbaj për vete, por t'i ndaj me kolegët e mi profesionistë. Pra, ky është libri që ju sapo ka parë pra dritën e botimit. Çfarë shqyrtoni me këtë libër në faqet e saj? Mund ta thoni diçka më teknike. Po. Gjithmonë për kolegët tuaj, por edhe për ne që po. Tani ky libër ka një përbërje pasi përbën një risi në fushën e vlerësimit pasurive të palueshme, është libri i parë i këtij lloji në këtë fushë dhe unë jam përpjekur ta grupoj në dy shtylla kryesore duke marrë eksperiencën e kodeve më të avancuara evropiane, të cilët bëjnë matjen e pasurive të palueshme, si dhe përvojën më të mirë shqiptare në matjen e pasurive të palueshme. Dhe me qenë se në Shqipëri nuk ekzistojnë kode dhe standarde për matjen e vlerësimin e pasurive të palueshme, unë mendova që t'i hedh këto në një libër që të jetë një udhërrëfyes për gjithë brezat e tanishëm dhe atyre që vijnë më pas, duke kulmuar në një koeficient që quhet koeficienti i ekuivalentimit të sipërfaqes së vlerësimit pasurive të palueshme, i cili integron të gjithë llojet e sipërfaqeve brenda vendit dhe jashtë vendit, duke e bërë përshtatshmërinë edhe për daljen e raporteve të vlerësimit të ekspertëve vlerësues edhe në arenën jashtë vendit tonë. Po, zoti Kold, në vazhdim do të ndjekim aspekte nga dita kur ju promovuat librin tuaj
bazat e matjeve në vlerësimin e pasurive të palueshme BMVVP ndërtesat e mbajtur në sallën qendrore të Akademisë së Shkencave. Ta ndjekim së bashku. Përcaktimi i emërtimit teknik të pronës që vlerësohet është një tjetër risi që unë kam konstatuar në këtë libër. Numërin e risive që ky libër sjell tek ne si lexues është edhe ajo e historisë së trajtimit të pronës në Shqipëri. Unë do t'i përmbledhja të gjitha në një të vetme që ky libër konsideroj në opinionin tim personal si një risi në fushën e vlerësimit të pasurive të palueshme dhe shpërbindjen e thellë që njoha dhe përmbajtja e këtij libri nga çdo ekspert vlerësues dhe çdo subjekt tjetër që lidhet me pronat do ta ketë si një aset të çmuar për ngritjen profesionale, njëkohësisht edhe një vlerë për të ndihmuar të gjithë palët të interesit, qofshin në sistemin bankar, në sistemin e drejtësisë, në sistemin shtetëror të privatizimeve apo të shpronësimeve dhe në marrëdhënien e përditshme të shitjes dhe vlerës së pasurive. Monografia jep kontributin e saj në drejtim të ngushtimit të këtyre diferencave, nëpërmjet idesë së gjetjes së një gjuhe të përbashkët teknike dhe profesionale, e cila është e domosdoshme në kushtet e mungesës së standardeve shqiptare të vlerësimit pasurive, si dhe në kushtet e përdorimit të standardeve europiane, por pa i përshtatur ato për kushtet specifike të vendit tonë. Nga pikpamja strukturore, monografia përcillet nga autori në 5 kapituj, autori sjell në mënyrë logjike, natyrshëm dhe praktikën shqiptare në matjet e sipërfaqeve, duke treguar se ndonse mungojnë kodi i matjeve dhe mungon standardi shqiptar i vlerësimit të pasurive të paluajtshme, ekzistojnë kodi paluajtshme, vjen si një aset me vlerë në fondin e pakët materialeve në gjuhën shqipe. Punimi është aktual me vlera tekniko-profesionale dhe shkencore, veçanërisht sot në kushtet e shtimit të numrit të vlerësuesve të pasurisë të paluajtshme dhe të rritjes së kërkesave të tregut dhe të klientëve për vlerësime të sakta të pasurive të paluajtshme. Risi, e cila e bën këtë studim shkencor të jetë i pari dhe unikal, jo vetëm në vendin tonë, por të japë atij edhe për masa ndërkombëtare, ndaj koeficientit të kolës për ekuivalentimin e sipërfaqeve në vlerësimin e pasurive të paluajtshme, le ta ngrejmë në nivelin e një koeficienti shqiptar në vlerësimin e këtyre pasurive. Kjo vepër me autor inxhinier Kol Dedaj përbën studimin e parë dhe të plot shkencor në fushën e matjeve të pronave për vlerësimin e pasurive të paluajtshme. Në monografi ato dy aspektet kryesore mbi të cilat është përqendruar, si thua, të gjithë pritaria ose puna shkencore e autorit, është veçanërisht në, po ta shikojmë edhe shkurtimisht në kuptimin e vlerësimit të një prone, kudo ajo trajtohet si një çmim për metër katror. Pra janë dy elementë kryesorë, çmimi që i takon të jetë pjesa e vlerësuesit që edhe autor dhe Kola thotë që është mirë që të ketë dy specialistë për ta dhënë këtë vlerë. Pra një tjetë ai që jetë shmimi dhe një tjetë ky që bën metri katror. Ky metër katror që bie atje në fund nuk është thjesht një pjesëtim i asaj sipërfaqe hipoteke, që ke 500 metra dhe pjesëtohet me një çmim, po është shumë i rëndësishëm në faktin kur ai duhet si duhet përcaktuar ky metër katror, si duhet të matur. Dhe këtu jepen gjërësisht të përshkuara të gjithë metodikat që kanë në kryesisht vendet e grupit, po themi të bashkimit e Europianë, ose të vendet e Europianë, po themi dhe vendet të tjera. Bile dhe midis vetë këtyre vendeve nuk është se ka një standardizim, një unifikim të këtyre, po ka metoda në më të ndryshme, cilat e vetë vend atyre përbëjnë në ndryshime. Zoti Kol, jemi për sërisë së bashku, si e gjeni vetëm në këtë sektor, pra në sektorin e matjes së pasurive të paluajtshme, që është dhe pjesë e inxhinierisë ndërtimit. Po. Krishtimi i përvojës fituar në fushën e inxhinierisë ndërtimit, me përvojën e fituar në fushën e vlerësimit të pasurive të paluajtshme ndër vite, më bëri mua që këtë përvojë ta shoh në këndvështrimin e profesionit tim dhe pronën ta shoh në tërë dimensionin e saj, duke e analizuar në gjithë potencialet teknike të saj, analizët cila më ka shërbyer më tej në analizimin dhe nxjerrjen e vlerës së tregut të vetë pronës, duke dhënë dhe produktin përfundimtar të duhur. Po, dhe së fundmi, zoti Kol, cili është mesazhi juaj për brezat e rinj në kushtet e reja të modernizimit të jetës që po vjen në çdo sektor të saj? Pra, e kam fjalën, ta përqafojmë terrenin modernën, por mos harrojmë dhe rrënjët dhe kontributin e të parëve tanë.
Mesazhi im për brezat e rinj të inxhinierëve dhe të vlerësuesve është që të jenë në të njëjtën gjatësi vale me zhvillime teknologjike dhe shkencore të reja, por gjithmonë të gërshetuara dhe duke mbajtur për bazë vlerat më të mira të paraardhësve të tyre. Të nderuar të rishikues, tu i ka ardhur fundi emisionit Gjurmët për ditën e sotme. Ju kujtojmë se folëm për dëshmorin e Atdheu, ndoc Mark Deda. Nëpërmjet të rrëfimit që dha nipi i tij, zoti Kol Deda dhe studiuesi Pukjan Xhemal Meçi. Miru pafshim në një emision tjetër.